Miq të dashur, jemi rikthyer tani në studio për të filluar bisedën me Mysafirin e ftuar. Sulmet e NATO-s nga ajri të nisura 19 vite më parë, së bashku me luftën heroike të ushtrisë shqiptare të Kosovës e sollën lirinë të cilën ne sot e gëzojmë. Dhe për të kujtuar këtë periudhë, ne kemi ftuar në studio zotrin Rexhep Selimi, ish komandant i ushtrisë shqiptare të Kosovës. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët në studion e programit Mëngjesit. Do të kthehemi vite në kohë. Kujtojmë pak këtë ditë, 19 vite më parë, si ju kujtohet juve? Normalisht në kësaj rastesh vitet nuk kanë shumë rëndësi sa i përket mbamendjes, sepse ngjarjet janë të tilla se që nuk harrohen. Jo në aspektin personal, por 24 marsi i 1999 është një ngjarje që jo vetëm brenda kësaj gjenerate, por në gjitha gjeneratat do të kujtohet në të ardhmen si një ngjarje shumë e rëndësishme, madje jo vetëm për Kosovën, jo vetëm për shqiptarët, jo vetëm për luftën shqiptare të Kosovës, por edhe për vetë NATO-n. Mos harrojmë, 19 vite më parë NATO-ja festonte ose shënonte, të thënë, 50 vjetorin e formimit. Madje 50 vjetorin kështu real e ka shënuar në kohën e bombardimeve, aksionet luftarak në Kosovë dhe në kohën e bombardimeve në caqet serbe në atë kohë ushtarake dhe policore. Kështu që cili do qytetar të Kosovës, cili do shqiptar i kujtohet si një diçka që jo që ka ndodhur më herët, por që nuk mund ndoshta të ndodhë në të ardhmen në ngjarje dhe një takim i tillë i shqiptarëve me botën perëndimore dhe me aleancën e NATO-s. Po them një takim i tillë për shkak se ne ishim takuar, se thosh shqiptarët, hallet e tyre, deret e tyre ishin takuar në përdyrët e Evropës shpeshherë, në për zyra dhe kancelaritë e tyre shpeshherë, por në këtë rast u takuam në aksion, u takuam në luftë të përbashkët, kundër një të keqe të përbashkët. Normalisht që kjo keqe e përbashkët peshonte më shumë mbi popullsinë shqiptare në Kosovë, por gjithsesi ishte e keqe edhe për botën demokratike, ishte e keqe edhe për NATO-n, prandaj ishte një takim që krijoi situatë tre jo vetëm në rajon, por krijoi situatë tre edhe për vetë NATO-n dhe për vetë politikën dhe diplomacinë ndërkombëtare. Juve në atë kohë ishit në pjesën e Drenicës. Në atë kohë kam pasur përgjegjësi, siç edhe më herët, në shtabin e përgjithshëm të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Atë natë saktësisht kam qenë në zonën operative të Drenicës, saktësisht në fshatin Abri, por kam mundur të jem edhe diku tjetër, për shkak se unë nuk kam qenë në fushë veprimi në zonë të caktuar, por po atë natë kam qenë në zonën operative të Drenicës bashkë me bashkëluftarë tjerë atje. Po, kishit ju njohuri për kohën e bombardimeve? Normalisht ne kishim njohuri për atë çfarë po merrte, çfarë po ndërmerrte NATO-ja. Në ato ditë normalisht që kishim njohuri sepse ne ishim shtabi i përgjithshëm i UÇK-s. Kishim kontakte të ndryshme, qoftë me diplomatë, qoftë me ushtarak, qoftë me politikan. Pastaj kjo ishte edhe pas konferencës Rambujës, kur ne ishim në një dinamikë të komunikimit si ushtrisë shqiptare e Kosovës. Dhe kuptohet që kjo neve nuk na zuin në befasi. Normalisht nuk kemi ditë ndoshta se thosh minutën dhe orën e fillimit të bombardimeve, por ne kemi ditur që NATO jo tash është në aksion. Po, të kujtohet sakt koha bashkë me luftarët e tjerë? Normalisht që është Çfarë emocioni sjell tash kur e kujton Nuk e di, nuk e di, ndoshta kur ti je në luftë pak emocionet edhe nuk janë shpesh shoqërues, nuk e kam pa me shumë emocion. Unë në atë kohë s'kam pas shumë emocione, kam pas më shumë përgjegjësi se sa emocione. Por normalisht edhe emocionet janë në luftë, sepse në luftë kur shënon një fitore, kuptohet emocionet janë të ndryshme, siç ndodh edhe kundërta. Por më kujtohet, ka qenë muzg i datës 24 mars dhe më kujtohet në horizont, i bie në lindje prej atje. Kur e kam dëgjuar dhe kam parë në horizont flakën e kuqe të bombardimeve të NATO-s dhe po ashtu në radiolidhjet e tyre serbet dhe në alarmin që filluan bombardimet kundër tyre, është të kuptueshme që ne nuk brohëritëm në këtë rast, por kuptohet që e përjetuam si një fitore të re, por gjithsesi edhe si përgjegjësi për shkak se atë natë nuk mbaronte lufta, atë natë fillonte një luftë e re. Deri atë natë ushtria shqiptare e Kosovës ishte në përpjekje të vazhdueshme për të luftuar me sakrifica të mëdha.
por që nga ajo natë filloi një luftë për bashkë me NATO-n, dhe kur jesh bashkë me NATO-n kuptohet dihet rezultati i fundit luftës. Prandaj NATO pa më shumë që fitoria e popullit shqiptar, para së gjithash, fitoria e popullit të rrëbruar të Kosovës ishte afërt. Zoti Selimi, pra lufta ushtrisë shqiptare të Kosovës me vite të tëra dhe ndërhyrja NATO-s pikërisht me datën 24 mars të vitit 1999 sollën lirinë të cilën sot po e gëzojnë qytetarët e Republikës Kosovës. Ekspertë kësaj fushë ushtarak thonë se po t'ishte vonuar bombardimi NATO-s, lufta do t'ishte bërë shumë e rëndë dhe do t'kishte shumë sfida edhe për vetë UÇK-n. Gjithsesi, madje mund të them që jo po t'ishte vonuar, por mund të them që bota goxha shumë e vonua në përkrahje të shqiptarëve, sepse deri sa bota reagoi në mënyrë ushtarake, Miloševiqi masakronte shqiptarët, Miloševiqi i dhunonte shqiptarët, dhe në masë të madhe Miloševiqi bënte spastrim etnik ndaj shqiptarëve dhe gjenocid. Kështu që sa më herët që të kishte filluar NATO-ja do të shpëtonte shumë jeta të njerëzish. Por sa më vonë që do të futej në aksion, po ashtu do të kishte më shumë viktima. Kështu që NATO-ja nuk mundi të shpëtojë ata që i vrau Miloševiqi, por NATO-ja dhe UÇK-ja bashkë i shpëtuam ata që do t'i vriste më vonë Miloševiqi. Pra, ne bashkërisht në operacion ushtarak në luftë e arritëm ta shpëtojmë edhe njerëzit e Kosovës, por edhe Kosovën. Kjo krijon një mundësi për Kosovën, kjo krijon një mundësi për shqiptarët, kjo krijon një mundësi edhe për botën që në këtë vend të zhvillohet jetë normale, të zhvillohet një jetë jashtë kthetrave të Serbisë, që nuk ka qenë për fat keq e reduktuar vetëm në kohën e sundimit e Miloševiqit. Pavarësisht që në atë kohë ishte Miloševiqi president i Serbisë, ne kishim problem me Serbinë më shumë se me një kryetar të saj. Edhe kjo po duket edhe sot që Serbia ende nuk ka ndryshuar qasjen, pavarësisht që mundësinë e ka tjetër, kapacitet i ka tjera, por qasjen ndaj Kosovës ende duket që nuk e ka ndryshuar ne as politikën. Kështu që veprimi ushtarak bëri që të krijohet një paqe me të cilën ne do duhet ta ndërtonim lirinë, demokracinë në këtë vend. Pra po flasim për një ngjarje para 19 vitesh dhe kur ne shohim sot prej këtij pozicioni, atëherë kemi mund të bëjmë shumë më shumë. Unë sapo pash kronikën e stërvitjeve të forcës së sigurisë Kosovës, si forcë e gatshme për të qenë ushtri e Kosovës, por pavarësisht që operacioni ishte ushtarak në atë kohë, jo vetëm ushtarak, kuptohet, ka qenë parazitash politike, diplomatik, por në fund edhe ushtarak, Kosova e asaj kohe, e atij veprimi ushtarak të atëhershëm ende nuk e ka ushtrinë e vet. Pavarësisht që NATO-ja është prezente në Kosovë, ne akoma, pavarësisht gatishmërisë së forcave të sigurisë Kosovës dhe atyre burrave dhe grave që janë shumë të gatshëm ta bëjnë ushtrinë, ne akoma se kemi ushtrinë. Pavarësisht që janë nga ajo kohë nuk sundon Serbia më në Kosovë, ne akoma s'ja kemi arritur ta konsolidojmë në shtet çfarë meritojnë qytetarët e Kosovës. Kështu që kemi përpara shumë sfida. Prandaj thash që lufta nuk përfundoi me fillimin e bombardimit NATO-s, por po ashtu nuk u krye gjithçka në momentin kur pushuan armët në Kosovë, përkundazi filloi një betejë tjetër që doli të jetë kohë e vështirë. Ndryrja NATO-s në mars të 99-s pra solli lirinë e Kosovës, solli një paqe, një stabilitet. Mirë po jo vetëm Kosovën, me qenë se ekspertët thonë se solli një stabilitet në gjithë rajonin, gjithë Evropën. Sakt është, sakt që ndërhyrja NATO-s në Kosovë, i bie që NATO është prezente në rajon. Dhe po ashtu vetë bazat ushtarake që janë në Kosovë, rrjedhimisht janë baza ushtarake në rajon, ku nuk kanë qenë më herët. Normalisht që ndërhyrja NATO-s e përshpejtoi ose edhe e solli lirinë e Kosovës dhe bashkëpunimi me ushtrinë shqiptare të Kosovës ka dalur të jetë i domosdoshëm pranë mes UÇK-s dhe NATO-s. Për UÇK-n, NATO-ja ka qenë ajo e cila e ndihmoi dhe i arriti që ta përfundojmë më herët luftën, ta kryejmë më herët detyrën që kishte UÇK-ja, por edhe vetë sipas gjitha ligjerimeve të personaliteteve të NATO-s dhe të personalitetet tjera të politikës ndërkombëtare, që kanë thënë që asnjëherë NATO nuk do të mund, as nuk do të kishte derë të hapur të intervenante dhe të kishte prezencë në rajon çfarë ka sot, nëse nuk do të ishte
lufta e ushtrisë shqiptare e Kosovës dhe vetë ushtria shqiptare e Kosovës. Këta dy partnerë arritën të bëjnë diçka të shumë të madhe. Tash nuk janë vetëm dy partnerë në rajon, tash mund ta quajmë në fushë betejë. Tash ka më shumë faktorë dhe partnerë në fushë betejë. Nuk janë të koordinuar siç ishte ushtria shqiptare e Kosovës me NATO. Dhe nëse duan ta dinë se si duhet të koordinohemi, edhe për sfida të tjera. Sa ishte të koordinuar me NATO? Ne ishim shumë të koordinuar. Në çfarë kohë insistonte bashkëpunimi juaj? Ne kishim edhe ekipet tona të përbashkëta, që i koordinonin aksionet tona toksore që ishte ushtria shqiptare e Kosovës në terren, me aksionet ajrore të NATO-s që vepronte nga ajri. Pra ne kemi qenë të ndarë fizikisht në terren, ka qenë vetëm ushtria shqiptare e Kosovës, po flas kundër forcave serbe, kurse në ajër ka qenë vetëm NATO-ja kundër forcave serbe. Kështu që ndonjëherë kjo batuta që ushtria shqiptare e Kosovës ishte forca toksore NATO-s dhe ana sjelltës, nuk është vetëm batut, për shkak që ka qenë një veprim shumë i koordinuar dhe kemi pasur ekipe të përbashkëta, duke i koordinuar veprimet tona dhe duke i dhënë në këtë rast ushtria shqiptare e Kosovës ne, duke i dhënë koordinatat e sakta forcave ajrore, pas të cilave ata pastaj kanë pasur shumë më të lehtë edhe identifikimin dhe kohën se kur të veprojnë nga ajri. Kështu që ka qenë një koordinim perfekt në fushën e ndërveprimit ushtarak. Pra ne kemi qenë ndërveprues me një tjetrin, dikush mund ta quajë ndoshta partneritet, dikush mund ta quajë aleancë, por ne kemi pasur një ndërveprim perfekt me një tjetrin dhe rezultati i këtij ndërveprimi ka qenë saktësia edhe më e madhe e bombardimit të forcave ajrore të NATO-s në caqet serbe të luftimeve. Kështu që asnjëherë nuk kanë dështuar, pra si thuash, koordinimi i kësaj, por gjithsesi ka qenë një ekip i përbashkët që kanë qenë fizikisht bashkë dhe kanë mbledhur koordinatat dhe në një shpejtësi shumë të madhe. Këto koordinata përmes njësive shtabore të tyre kanë shkuar deri te piloti. Kështu që kjo ka qenë një ndërveprimëri shumë e madhe. Bashkëpunimi vazhdoi edhe kur trupat e NATO-s? Po, bashkëpunimi ka vazhduar edhe vazhdon sot, por ka vazhduar edhe kur trupat e NATO-s janë futur në Kosovë, ndonë si rezultat i marrëveshjes së 10 qershorit të NATO-s me forcat serbe në Kumanovë, që quhet marrëveshja e Kumanovës, e cila është një marrëveshje tekniko-ushtarake, bëri që forcat serbe të tërhiqen para se të futej NATO-ja në Kosovë. Me ndonjë mbetje aty këtu, por si dhe qoftë forcat serbe u larguan, nuk pati luftime mas kësaj marrëveshjes mes NATO-s dhe forcave serbe. Kishte edhe mas kësaj date luftime mes UÇK-s dhe forcave serbe, por NATO-ja u futën në Kosovë pa pasur nevojë të intervenoj ushtarakisht edhe me forca toksore, dhe që nga ky moment filloi një bashkëpunim i pritshëm i forcave të NATO-s dhe të ushtrisë shqiptare të Kosovës, por vetëm deri aty sa pastaj situata në dorë e mori politika që duket që nuk e bëri punën më të mirë në këtë bashkëpunim, për shkak se në vend që të ishte themelimi i ushtrisë si akti parë i takimit të politikës ndërkombëtare dhe vendore në Kosovë, ndodhi kundërta, ndodhi demobilizimi i ushtrisë shqiptare të Kosovës, si diçka që edhe sot po e vuajmë. Proceset të cilat po zvarritën, është kjo Kosova të cilën e duam pas 19 viteve të lirë, kjo mbetet për të diskutuar. Sidoqoftë, unë të falenderoj shumë për kohën që ofruat për ne dhe për shikuesit e programit të Mëngjesit, ndam bashkë disa kujtime të 24 marsit të vitit 1999. Faleminderit shumë. Miq të dashur, pra këtu përfundojmë bisedën me Mysafirin e ftuar, vazhdojmë tutje programin e Mëngjesit me një blok të shkurtër marketingu dhe më pas kthehemi me tema të tjera.